Einar, sako, jo magone, elai čušedinė kontragų die per pravas kinat elit šaut. Pane, se cimere. Elai čušedinė die kum boni vedome pravas kinat elit šaut. Počtaš, kom jau kalzuni senči kandolin sken, čo kum gabimi našta mai mal, če kum bo jo me tri ka po gabim tjetri mal. Edhe nuk u kona e që i kon, ja u kum stil krejt parmave që aty që i kon. Po është një gabim që një me edhe nëse Elite ose dikush që i pekshyne prej stafit Elite Show, ato i kon veç a i gare, nëse veç me i cek, shpejt e shpejt. Po një sen që e kon bo shumë të madh, një gabim shumë të madh, kon që s'kum dit as me zbrit. E redzone edhe në titull, s'kum dit as me zbrit në emision. Edhe qka u konë është puna me atë trikun që ma ka bo Elita. Elita ma ka bo një trik që u konë trik interesant është. Ma ka performu një cimer njerë që në fillim kënë ma ka performu nuk i kum ditë, po ma ka tregu ma sa një që është botë. Edhe kur e kum bo qatë, kur ma ka bo ajo qatë trik, paka shumë e kum pritë kur ma ka bo zbriti numrat këta marë, këta mrapsht. Po ma sa një, e kum ma ka bo merë dhe shkryje një numër 3 shifror aty. Edhe qa kum shku, nuk kum shku me numrat njejt, shkaj se kur i zbren numrat e njejt del 0, kështë që e kum marrë dhe numra ndryshme, ama unë e kum dash me u të regu 666 me marrë, se njerë menoha me marrë 666 veç për hajgare, për shkaj të stereotipit magjistarve 666, po 666 minus 666 është 0, kështë që e mora 669, 69. E mora 669. Edhe u dosh me zbrit me anën e kundërsana që është 966. Edhe që të këmja u ka dhu një sen, nëse e këshërni një emision, që këshërni një emision se që ka këmë bu. Pra, që kjo është në emision, që kjo është pra triku që ma ka performu Elita? Nëse e merni edhe i këqyrni, nëse e zoomiratni, ajo ka thonë, do me thonë në këmi marë numra 669 minus 966. Edhe që ka dalë aty në fletën tem, u konë 703. Edhe nuk po bëja i gare, 703 e kumë shkru. Mënëni me zoomirat fletën kur të qëtë Elita edhe mënëni me po që kumë bo 703. Edhe qërëja jo, unë e kumë shkru 703, me nëzë e kumë zbrit edhe s'kumë ditë me zbrit, nuk ka dalë numri i sakt. 703, edhe pojave, okej, e shkrujte po, cëllë është numri? Numri i fundit? Numri i fundit dhe 3. A është numri 793? Edhe unë e kumë posë 703 ishin. Edhe që kumë bo, po, bravo, edhe nëse e vreni i durën tem, kumë bo non që në shpejt e shpejt. E ku me ju më dzirë, se ku me nuqë për një me zbritë të 793. Edhe e ku me bëhë po, edhe nonë që me njerë e ku me shkru, 793, bile veç mos më dojsh që mos... Veç bile që mos më nija jo mirë, keq, mos më nija jo keq, që po e di trikën mas pari, për shkaj se edhe pse e ku me di të trikën, ku ma këtru kështë e hira e parë që po ma vëndi kësh, edhe njëtë në ko, edhe pse s'ku me di me zbritë, ku ma këtru që për një me që ajo është numre i që ma ka jepë, edhe për një me e kumë përmirësu shpejt, që ajo ma se me ditë që ja ka qëllu numret. Po në fakt, nga këtu ka dhe pak matematikë që të presëm edhe të kalkulatori. Që pra kalkulatori jem që po bënë shurëm, po të knatë shurëma, po nejse, që kjo kalkulatori jem, zipse edhe ulla ka mirëm përshak se i ka dy anë, i ka këni edhe këni, po nejse, e ku marrë në numërin që të regova edhe ma erë 669. Edhe ka thonë me zbrit me nanën e këndër që është 966. Edhe që dhe janë e sa del? A del 703? A del 793? Qërë e sa del? Edhe një me të mshejdi që dritare se zhurëm për bujnë kjerët. Që dhe janë? Hajde, 3, 2, 1, që sa del? Minus 297, që gojë ka minusin këto? Minus 297.
Do me thonë, une asë nga cimkon, me minusu dal numri. Edhe... nuk e di qëfar gabimi e ku mbo. Na shta ju nkon emocionet e skenës që po performoj, nuk e di, po s'kum dit asë me zbrit. Që ju mni shumë kes që masane kur ku mbord, tu e së rrugës për qpe, e mora telefoni thash hajt shpejti zbres qëto, kur m'ka dal minus 297, u kon shumë e pamundur për mu që s'kum dit asë me zbrit, a beti jëm tu e studiu e ingjenerin. Tri matematika i këm. Po në fund fundit s'ka më faj se ku më ra prej matematikës ne. Kështë që hala nuk e unë kalu matematikë ne, edhe që përshyjë të arsia. Kështë që kjo është e keqja, edhe për për një naj. Keq për qëto, kështë që edhe tash që mundën me kesh, keshni, knashini që s'këm ditë me të zbrit, knashini edhe që tash keni me ditë ma mirë për paskenën. Po menaj që atë që ka ndonë skenë që nuk e keni ditë jo, që ku më shkru edhe krejt, edhe që tash e dini krejt, kështë që s'dijat me zbrit. Që kjo ke edhe shime dhe rinë vetën tjetër. Peace!